Të gjithë e kemi parasysh se muslimant, sprove muslimanve në Medine, në Mekë, në falni, në Mekë, në fillim ishte sprov e mundimeve, e torturave, e talljeve, pra e këti llojit të sprovave. Më thënë sprov e mundon, e torturan, e përbuzën në këtë formë. Fillim ishte sprova kështu. E kur pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem u dha leje shokve të ti që të bëjnë shpërngulje, atëher lloji i sprovave mund një kahje tjetër, dhe më dhe filloj sprovat të jenë të ndryshme, bje fjala të lanë vatanin e tyre, ashtë e ranë. Dhe thënë ati ku ke linë, të lanë vendin, të lanë shtëpin, ku ke linë, për të cilën ke luftu dheri në atë ko, edhe plaçkat, livadhet, arat, fushat, nuk kanë pas ato në atë kuptimin ne si i thëna livadhe, a? Po fusha kanë pas, apo kanë pas bafqe, në një bafqe shembol, nëse ka pas pipytje, po, në më thonë, kanë pas vendet, pasurit e tyre të patundshme. Pra, faza e dytë, ishte sprovoheshin ata me lënjen e vatanit të tyne, e shtëpijave të tyne, dhe e pasurive të patundshme të tyre. Pra, sahabët, shokët e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, ata pa marrë parasysh se me çfarë sprovoheshin aty, ata ishin të sinqertë ndaj fesë tyre dhe ndaj Allahu xhaleshanuhu, dhe ishin në gjendje të bëjnë ballë të gjitha gjërave, që vetëm fjala Allahu xhaleshanuhu të lulëzoj. Edhe kështu që nuk ishtë letë e kina parasysh që ata kur bënin hijretin me vete nuk mund të mirëshin asë gja. Edhe nga shkaqet përshem, edhe nga shkaku se ata edhe të donin nuk mundshin, se për me mund duhet të kishe edhe mjete, me qka t'i bash ato, ha? Por edhe si të donin t'i mirnin, nuk mundnin sepse dilnin fshehurazi. Njeri u kur del fshehurazi, a e do më thonë normal se nuk mund të mare qëfar do me vete. Pra kështu që gati se ata kur gja nuk merrin me vete, pra kretë pasurit i lenin në Mekë, e kjo nuk ishte do më thonë një sprov dhe lecë. Për një sprov të tilë, për me i bëllë balë një sprovës të tilë, u dufte me të vërtet, dhe më thënë që njeri u të jetë shumë i sinqer në besimin e ti, edhe shumë i durushëm. Ndërsa kjo ishte se i përket me kasme, ndërsa se i përket anës me dinasve, ata edhe me të vërtet edhe ata u sprovun, nuk është letë dhe ajo. U sprovun me atë që pasurit e tyre t'i ndajnë për gjysëm. Me artë tash për shemëll të thotë dikush, të i duhet pa tjetër të ndajsh pasurin tënë dhe me filoni. Për gjysëm. Nuk të lidhja fisnore, apo e akraballokut. Po çka të lidh? Të lidh lidhja e islamit, e fes. Lidhja e besimit. Edhe të thuhet të duhet, sa ki, sa bane, sa ki, një shpej për shumë ki, për gjithë. E edhe kjo të më thënë ishtë një sprof, me të vërtet, e ron, e sila kërkon të besim të denjë. Pra, nga nga tjetër me dinasët, edhe këta u sprovun, duke i strehu vëlezrit e tyre, në shtëpit e tyre, edhe duke u ndihmu, ne e kina parasysh, edhe kjo është shumë e rëndësishme, se Allahu Xhaleshanuhu
lidhjen e fes e ka bo lidhje më të fort. Inna me lëmuëminune i khlathot. Më të vërtet, besimtarët janë vëlezër. Edhe ata, në mënirë praktike, kanë pas mundësi që ta jetojnë një gjëtë të tilë. Shumë letë për ne, për shemëll të themi, inna me lëmuëminune i khlathot, edhe kur të vejë pastaj për shembull puna që ti ndihmohet dikujt, valla unë po shkoj te shtëpia. Ju çka doni bani. Unë ama ai çka ai vllau tjetër për shembull çka po ne nuk kemë ndjenjë. Çu do të thon ti ndihmojmë. Po qoftë edhe jo materialisht, po qoftë edhe moralisht. Se ne durojmë, ha? A me dhe qaj kokën une me te i këton. Ajde, qka do të ne të boj, ajde, për shembo. A kumbet edhe në mënirë praktike, në pëthën aspektin material. Pra Allah, që dhe shanu hu, lidhjen vëlezërore islame e ka vu para lidhjes fisnore. Edhe aj person i cili mundohet ta vë edhe të jetë për parësi lidhjes fisnore, ma tepër, apo në dëm të lidhjes fetare, islame, vlazërore islame, ajo është në kundërshtim drejt, përse drejt i ma jetin kuranor. Pra inne me lëmuëminune, ikhwa, edhe me shumë ajetet tjera, dhe më thonë kuranore, të cilat i këni rezu. Pra, në fillim muslimant, trashëgimin e ndanin si në aspekt të vlazëris islame. Jo në aspekt të akrabalëkut, si që është tash, apo si që pas të më thënë erth ajet kuranor tjetër, dhe më thënë që e urdhëroj një gjatë të tjetë ndodhje, apo të cektohat. Ja, të lezojmë surën në surën Anfal, ajetin 72, qka thotë Allahu Zëleshanu, lidhur me këta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, wal ladhina awaw wa nasaru, ulaike ba'duhum awliya u ba'. Thotë Allahu Zëleshanu, është e vërtet se ata që besuan dhe bën hijret, bën shprëngulje dhe luftuan me pasuritë e tyre dhe me vetat e tyre në rrugë të Allahut dhe që strehuan dhe i ndihmuan ata që shprënguleshin, dhe më thënë ata që bonin hijret, të tilët thot janë qka? Të tilët janë miqt e njëri tjetërit. Në qka janë miq? Jo miq, në atë kuptimin ne ina miq, edhe i për hongër, për të pejë, shto? Jo, miqt e njëri tjetërit në qka? Në ndihmë dhe në trashëgimi, ma jetë. Në ndihmë dhe në trashëgimi, do më thënë ka pas drejt për së drejti ajet kuranor, ku e ka obligu muslimanin që të ndihmojë muslimanin tjetër në trashëgimi. E ka nda pasurinë.